Jemi rikthyer në studio dashur miq pikërisht mbas kronikës për sa i përket protestave për rritjen e çmimeve dhe jemi në studio pikërisht me aktivistin Migen Qiraxhi për të folur pikërisht për këtë temë kaq të nxehtë. Mirëmëngjes dhe mirëse erdhë. Mirëmëngjes, faleminderit. Përpara se shkojmë te kërkesat që janë ngritur në këtë protest, në fakt ka një moment që e citojnë edhe deputetë të ndryshëm që në foltorën tuaj të shoqërisë civile, ka edhe persona me precedent penal, sa e vërtetë është kjo? Jo, në fakt, unë është e parë që e dëgjoj, mendova se do ishte diskursi të ka persona cilët janë fotografuar me Bashën, me Ramën, me Berishën, me dikë që ka pirë kafe diku apo diku tjetër. Po kjo është në fakt e parë që e dëgjoj për persona me precedent penal, edhe nuk besoj, të paktën në djenin time nuk ka pasur asnjë të tillë. Kur thuhet me X5-a, me Orolex, me kam përshtypjen që të çon drejt një lloj target grupi njerëzish, të cilët mund të kenë shumë para, edhe ka dhe një problem, ata që kanë ndeshmërisht Rolexin, ndeshmërisht X5-en, edhe ndeshmërisht iPhone-in, duhet kuptojmë që janë taksa pagues në këtë vend, edhe kur kanë bërë pasurim për të pasur edhe këto, kam paguar mbase më shumë se njerëz të tjerë të cilët kanë pasur të ardhura më të vogla, kështu që në ka një moment që duhet kujdesen më shumë janë dhe ata që kanë më shumë. Por ajo që ka qenë realiteti aty në fakt, ne kemi parë rota vetëm të atyre të cilët janë invalid që ne kemi dhënë fjalën. Do të thotë vetëm rota që kanë qenë aty kanë qenë personave me aftësi kufizuara. Nuk ka qenë askush me rota në atë shesh, ndërkohë që pjesa më e madhe është aty për të artikuluar problemet të kufirit të ekzistencës së tyre edhe të problemeve. Pastaj ne e kuptojmë që të çmontuarit të një proteste, ashtu siç tashmë është bërë, është kthyer në metodologji e kryeministrit, sigurisht që ka këto momentet që dikë arreston për ta friksuar, dikujt i thon jemi kundër Ukrainës, turp t'jo vi, dikujt i thot që këta janë të non gratave, mos shkoni, dikujt tjetër i plotson disa kërkesa, edhe kjo tashmë është kthyer në metodologji dhe është e lexueshme. Vetëm këtu te kërkesat, duket sikur protesta, më fal Matilda, sikur e arriti qëllimin. Pra kishim praktikisht përpara protestave një qeveri që tha duhet kurseni më shumë tesin në këmbë, dhe fill mbas protestave duket sikur u realizua një paketë rezistence sociale, një paket ku u plotësuan disa pika ose u zgjidh disi çështja. Ju vazhdoni ndërkohë të protestoni sërish. Nuk janë të mjaftueshme pikërisht kjo paketë që u mirë. Tani është vërtet, domethënë në atë çfarë ju thoni ka të vërtetën e vet brenda, që do të thotë protesta ka bërë të paimagjinueshme, në kuptimin që askush nuk mendonte se qytetarët do fillonin të besonin njëri tjetrit, askush nuk mendonte që do bashkoheshin me njëri tjetrin. Dita e të shtunës ishte një ditë masive ku asne ishte një surprizë e madhe se si aq njerëz në fakt u ndodhen në shesh për problemin e tyre që duhet të ndodhte edhe në vite më parë. Dhe ne kemi pasur mundësinë që të ndryshojmë agjendën e kryeministrit, pa kryeministri tha nuk ka shteti punë me privatin, ne kemi zgjedhur një sistem të atill i cili quhet kapitalizëm edhe nuk mundet të ndryjmë në treg. Mori disa pushime dhe shkoi në Dubai, ndërkohë që e shohim që për shkak të njerëzve të cilët u derdhën në shesh, ne kemi ndryshim 365 gradë të kursit të po ky është kryeministri. Duket se kryeministri ka reaguar fal. Ne tashmë jemi në një situatë ku në fakt kryeministri e ka shndruar në agjend komunikimin me qytetarin për problemin që në fakt protestuesit vajtën edhe ja paraqitën aty. Tani nëse do flasim, a është mjaftueshëm? Këtu unë mendoj që ne jemi në kufi të pamjaftueshmes. Në kuptimin që gjitha ato cilat janë një pjesë e mirë e atyre cilat janë pikat e paketës sociale si indeksimi pagave. Ai është një moment që në të gjitha buxhetet e shtetit parashikohet në dhjetor kur miratohet buxheti i shtetit për të indeksuar pagat. Kemi një institut statistika i cili nxjerr normën e inflacionit dhe qeveria është detyruar të çojë pagat në një rrugë të drejtë për temë inflacionit. Edhe norma e inflacionit tani në këtë situatë që jemi ka ardhur si rrjedhoje e një precedenti të ri në botë. Po. Edhe sigurisht që të ndryshon, mund të bëhen parashikime në kuadër të një ekonomie që ti e ke patur të vazhdueshme dhe bën një plan për vitin pas ardhës, por nuk mund të planifikosh në moment fundi që do të ketë një luftë të mbartur edhe duhet ta kishte parashikuar indeksimin e inflacionit. Po kjo është e parashikuar. Ne e dim që në buxhetin e shtetit, kur është miratuar që do ketë indeksim të pagave, dhe kjo duhet ndodhë dhe nuk është diçka fantastiko shkencore. Ndërkohë që ne jemi dakord që ka një fitore, ai mund ta kishte bërë indeksimin në shtator, në korrik, kështu që
protestuesit e kanë imponuar agendën e tyre dhe e kanë trequr kryeministrin pas vetes për t'ju imponuar kësaj. Dhe unë jam dakord, gjitha ato që kryeministri ka dhënë, unë i pretendoj që janë të rëmbyera nga protestuesit, nuk është se kryeministri u kujtua që ta ndihmonte qytetarin e vet. Kështu që dakord, pra, po pse vazhdon atë? A është e pamjaftuar? Ne mendojmë që është ka kërkesa të tjera, është e pamjaftueshme. Pamjaftueshmërisë. Atëherë, ka një moment i cili është jashtëzakonisht interesant. Ne vërtet u ngritëm për kauzën kryesore e cila ishte çmimi i naftës. Po ju mund ta kuptoni që në tregjet e vendit ne kemi një situatë abuzime me të gjitha çmimet e tjera ku në fakt ata të cilët mundet të spekulojnë, ngrejnë çmimin e miellit, ngrejnë çmimin e qumshit e vezës. Edhe qeveria ka dhënë ajo që kësaj situate. Ajo që ne kemi kërkuar në fund të ditës është jo zgjidhja e çmimit të naftës të vinte si një instalim, një metodologjie të re ku kryeministri në mënyrë personale zgjidhallë ndaj njerëzve. Nuk kishim pse të kishim një bord super special i cili ul çmimin e naftës, i cili është pozitiv dhe ne mendojmë që duhet ulet sërish siç e ka Kosova, Maqedonia, Malizi, që sot e blen me 170 lek, ndërkohë ne vazhdojmë ta blejmë me 217 lek. Ndërkohë, nëse kjo do kishte një zgjidhje sistemike, që do të thotë autoriteti konkurrencës lokal apo kombëtar, që ju e kishit edhe këtu, mbrojtja e konsumatorit, prokuroria, gjitha këto institucione, kontrolli i lartë shtetit, duhet që të ishin para një situatë ku ata të cilët kanë abuzuar në treg, të thirreshin edhe merrnin gjobat e caktuara, të merrnin dënimin e caktuar, jo të kishim një zgjidhje personale ku për një çështje, sepse ne nuk kemi asnjëri luksin të rrim në rrugë për çdo çmim që ngrihet. Mënyra sistemike, pra vendosja në zbatim e ligjit dhe institucioneve, do jepte mundësi që të gjitha çmimet ose të gjithë tregtarët që mundet të abuzojnë të ishin në një situatë më korrekte. Sot në Itali, Guardia di Finanza shëtit nëpër supermarkete për të kontrolluar çmimet, sepse është një situatë ku mundet të abuzojnë. Patjetër, spekulantë kanë në të gjithë botën, ashtu si mund të folim pak më parë edhe në Kosovë, domethënë tregtarët spekulojnë me çmimet, i rrisin në mënyrë fiktive e tjera me radhë. Por kam përshtypjen që kësaj situate ka filluar të jepet një zgjidhje, që nuk e pristin për të thënë vërtetën. Dhe protestat e kanë bërë punën e tyre më së miri, duke vënë qeverinë përballë faktit të qindra dhe mijëra qytetarëve çdo ditë në orën 5-6. Megjithatë, çfarë kërkesash të reja keni? Domthonë ku konsiston vazhdimësia e protestave? Një nga pikat në fakt të cilat janë artikuluar është ulja heqja në fakt e taksës së qarkullimit rrugor edhe të karburantit që e çliron në fakt taksën. Po është një kërkesë që kryeministri nuk e pranon. 300 lek. Po sigurisht, po kjo është lufta, kryeministri nuk pranon të as të ndryrimte në treg 6 ditë para. Sot kemi një situatë të re. Kështu që sa më fort jetë reagimi qytetar, kjo varet në dorë të qytetarëve, nëse do ketë masivitet edhe do ta përkrajnë këtë situatë. Unë mendoj që e sjellin kryeministrin në agjendën e tyre. Pyetja ime po e shtroj ndryshe pyetjen time. Nëse ne pra ju protestuesit, ne qytetarët kërkojmë të ulet taksa e qarkullimit, taksa aksizës, pra një mori taksash që shkojnë në drejtim të hidrokarbureve. Nëse ulen taksa apo të vëshoja e produkteve bazë zerohet, edhe një sër taksash të tjera. Buxheti i shtetit, a do të ndikohet këtu dhe nëse do duhet një paket të një ndime sociale apo ekonomike në një situatë vështirë, ku do dalin këto para? Do dalin nga buxheti i shtetit, si do mundet më pas të shkojnë? Pra, duhet ketë një rjedh logjike edhe tani, kërkesa për uljen e taksave? Kjo sigurisht që hynë në teknikalitete dhe absolutisht që aty ka debat dhe ne kemi edhe ne brenda ekipit edhe protestuesit kanë njerëz të cilët mund ta trajtojnë më së miri në tryezë edhe me kryeministrin. Po ju duhet kuptoni që Maqedonia nuk është e qeverisat pa buxhet. Dhe ka ulur akcizën e naftës, ka ulur ka zeruar TVSH-n për produktet. Kosova nuk qeveriset pa buxhet dhe nuk e le buxhetin bosh kur ul tarifën tek akciza apo tarka qarkullimit. Malizi nuk qeveriset pa buxhet dhe ne jemi në një situatë ku jemi të fundit që po marrim masa për këtë situatë, edhe masat po merren për shkak të protestës, kështu që a e meritojmë ne një jetë dinjitoze siç e kanë në fakt edhe vendet të qinj, pse ne duhet të jemi të fundit në fund të ditës? Shkurtimisht të lutem me pika të shkurtra për sa i përket kërkesave tuaja të fundit, për sa i përket protestës, përpara se ta mbyllim. Ka përveç kërkesës për uljen e sigurisht, përveç një nga kërkesat kryesore është rishikimi i TVSH-s për produktet e sportës dhe taksa e qarkullimit apo çlirimi i taksave të naftës që ka 8 të tilla, që si thua, mund të gjenë njëra nga këto, mbase mund të mos jetë taksa e qarkullimit. Ka 2 të tjera të cilat janë të koncesionarëve aty brenda dhe mundet që përkohësisht
Këto të lirohen dhe të pezullohen për t'i dhënë një lloj frymarrje kësaj situate. Më pas, sigurisht që ka momente të tjera cilat janë më afatgjatë në shtrirje, që është kontrolli i tregut, legjislacioni hidrokarbureve dhe gjitha ato që ne folëm për institucionet që të vijnë në funksionim për të pasur një situatë të qetë edhe në produkte të tjera, të cilat në fakt prezenca e shtetit duhet të jetë aty, sepse shteti në fund ditës është ndërmjetësi midis konsumatorit, midis qytetarit, biznesit, sepse ne nuk kemi luksin të vëmë të përplasemi me biznesin edhe të përplasemi me njëri tjetrin, kemi ndërmjetësin, kemi shtetin dhe ai duhet ta bëjë punën në më të mirën e tij të mundshme. Bukur. Faleminderit shumë që ishit me ne. Faleminderit shumë Igen Xherxhi. Ndërkohë, kolege. Ka ardhur momenti ta rishojmë fatin ton. Pse do ta rishojmë fatin ton? Ka i ka ngelur me rak ndonjë person i fatit? Për gjithë ata që se kanë parë, për shembull, ka kur ti për shembull në të ndosh shikosh horoskopin në ekran, kupton që dashi ka ikur. Që është shenja parë. Edhe ai që po na rikthen në fakt horoskopin në vëmendje në këtë pikë kulmore të pjesës së tretë është dashi. Shohim horoskopin dhe kthehemi sërish me tema tjera interesante.